Kryebashkiaku socialist i Kuçovës Kreshnik Hajdari rrezikon mandatin pasi çështja e tij është rikthyer për shqyrtim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Edhe pse më herët kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi nuk mori një vendim përfundimtar lidhur me pretendimet për mosdeklarim të një dëbimi nga Greqia, gjykata e lartë ka kërkuar tashmë një vendimarrje të qartë mbi vlefshmërinë e tij në detyrë. Vendimi i gjykatës së lartë rrezon rekursin e paraqitur nga Hajdari dhe lë në fuqi qëndrimin e mëparshëm të gjykatës administrative, duke theksuar se çështja nuk mund të mbyllet pa një akt përfundimtar nga KQZ. Ish deputeti i Partisë Demokratike Lefter Maliqi, i cili ka ndjekur çështjen në rrugë ligjore, e cilëson procesin si të zvarritur dhe të ndikuar nga interesa të ndryshme. Maliqi thotë se kryebashkiaku nuk ka plotësuar sakt formularin e dekriminalizimit. Ligji është i qartë, çdo e dhënë duhet të deklarohet. Ka element që sipas nesh nuk janë përfshirur, shpreh ai, duke përmendur një dëbim të mundshëm nga Greqia. Sipas tij çështja ka kaluar disa herë mes KQZ-s dhe Kolegjit të Apelimit Zgjedhor, duke krijuar një proces të zgjatur. Maliqi e cilësoi këtë akrobaci ligjore, ndërsa shtoi se betejë tashmë është vendosur në një fazë vendimtare. Ai deklaroi se ka depozituar kallëzime në SPAK dhe se pret reagim nga institucionet e drejtësisë. Fitoria morale te qytetarët është arritur, tani mbetet betejë ligjore, tha ai. Aktualisht pritet që KQZ të marrë një vendim përfundimtar, i cili mund të përcaktojë vijimin ose ndërprerjen e mandatit të kryebashkiakut, ndërsa nuk përjashtohet që çështja të rikthehet sërish në instanca të tjera në rast ankimimi. Edhe ky është një film serial me institucionet e kapura të shtetit dhe të drejtësisë të vëzhduar në kokë. Madje miqtë e mi, familjarët dhe dashamirës më thonë që çka ke këtë betejë me këtë shtet korruptuar, me njerëz të fortë, me para që mbrohen nga rilindja, nga narkoshteti, nuk ke për të fituar. Kurse un kam natyrën që nuk dorëzohem për të drejtën. Faktikisht e drejta morale edhe te votuesit e Kuçovës, me fjalë apo edhe në publik është fituar. Tani un po luftoj për betejën ligjore, e cila besoj mbaron me mbarimin e mandatit të Hajdarit famshëm, ku interesat korruptive të oligarkëve rilindasve për këtë qëllim ishin. Të dhënat e mia janë që KQZ-si ka çuar shkres SPAK-ut edhe prokurorisë së përgjithshme për këtë problem. Se është vënë në lëvizje sepse është edhe shkelje e rëndë e detyrës dhe besoj që Celibashi do na mbledh përsëri. Në shpik është sot çështja e Hajdarit. Çështja e Hajdarit është rikthyer prapë te KQZ-ja për vendim. Dhe nëse KQZ-ja merr vendim që është e detyruar të marrë një vendim të ri, e nëse merr që duhet vazhdoj detyrën, i bie që të kallëzohet për shkeljet ligjit sepse është edhe gjykata e lartë. Tani në rastin konkret, me pak fjalë edhe po mori vendim për të vazhduar detyrën, do shkoj në kas, nga kasi në kolegj, pra cirk, edhe do shkoj prapë në përgjykata sipas lojës së tyre. Ky është institucioni i shtetit, u shpreh Maliqi.